Mjeku i yllit të popit Michael Jackson, Conrad Murray është fajtor për vdekjen e këngëtarit, edhe nëse ai e ka injektuar vetë qetësuesin propofol. Kështu deklaroi gjatë dëshmisë në procesin gjyqësor ndaj Murray, mjeku patolog që kreu autopsinë e Jacksonit. Gjatë dëshmisë në gjykata i tha se edhe pse fizikisht është e mundur që këngëtari ta ketë bërë vetë mbi dozën që e vrau, Murray mbetet fajtor sepse i dha atij ilaçe të rrezikshme. Nëse shpallet fajtor, Murray do të kalojë 4 vjet në burgun kalifornian dhe do të humbasë licencën e mjekut. Mjeku ligjor arriti në përfundimin se vdekja e Jacksonit kishte ardhur nga kombinimi i propofolit me qetësues të tjerë. Përpara trupit gjykues në një ekran të madh gjatë seancës, u shfaq edhe një foto e trupit të zhveshur të Jackson në tryezën e autopsisë një ditë pas vdekjes. Christopher Rogers, që kreu autopsinë, e quajti vdekjen e Jacksonit vrasje. Sipas tij, pranimi i Murray gjatë marrjes në pyetje nga policia se kishte përdorur propofol për të mjekuar pagjumsinë e Jacksonit ishte një faktor për nxjerrjen e përfundimit se bëhej fjalë për vrasje dhe jo vdekje aksidentale. Mjeku Murray ka pranuar se i kishte dhënë këngëtarit tre lloje qetësuesish: Valium, Lorazepam dhe Midazolam, 10 orë përpara dhënies së propofolit. Në intervistën e Murray me policinë përfshihet edhe një përshkrim mbi reagimin e vajzës 11 vjeçare të Jackson Paris për lajmin e vdekjes së të atit. Sipas Murray, ajo kishte thënë se kur të zgjohej në mëngjes, nuk do ta shikte më të atin. Gjykatësit do të thërrasin edhe tre dëshmitar përpara se të vendosin nëse Murray është përgjegjës ose jo për vdekjen e Jackson. Nga e mërkura, për të dëshmuar do të thirren një kardiolog, një anestezist dhe një ekspert gjumi në lidhje me mjekimin që Conrad Murray i dha Jacksonit ditët e fundit të jetës.